Njoftim i rëndësishëm për shqiptarët që udhëtojnë drejt Gjermanisë. Ambasada gjermane në Tiranë ka sqaruar edhe një herë detajet për shtetasit shqiptar që udhëtojnë drejt Gjermanisë lidhur me situatën nga koronavirusi. Duke qenë se Shqipëria vazhdon të konsiderohet një zonë rreziku, udhëtarët duhet të karantinohen për 14 ditë dhe të kryejnë testin e tamponit. Plen edhe mëtej, detyrimi për karantinë dhe testi i koronavirusit për udhëtarët nga Shqipëria. Meqense Shqipëria vazhdon të konsiderohet një zonë rreziku nga Instituti Robert Koch, të gjithë ata që hyn në Gjermani janë të detyruar që menjëherë pas mbërritjes të nisen direkt drejt vend banimit të tyre ose një strehimi tjetër të përshtatshëm, për shembull hotel, dhe të qëndrojnë atje për një periudhë prej 14 ditësh pas hyrjes së tyre në karantinë. Udhëtarët që hyn në Gjermani janë gjithashtu të detyruar të informojnë autoritetin shëndetësor përgjegjës për ta mbi adresën e tyre të qëndrimit në Gjermani. Ata janë gjithashtu të detyruar që me kërkesë të autoriteteve të paraqiten rezultatet e testimit për koronavirusin e ri. Ju mund të testoni falas brenda 72 orëve nga mbërritja juaj dhe nëse nuk keni marrë ende një kërkesë të tillë. Kjo është e mundur në shumë aeroporte në Gjermani, thuhet në njoftimin ambasadës gjermane në Tiranë.